A e di se të gjithë superheronjtë mbajnë maskë dhe distancë, por sërish janë gjithnjë pranë njerëzve që duan? Maska është aksesori më in i momentit për ty që ndjek gjithmonë modën. Duhet ta dish që dezinfektanti është tendenca e vitit. Gjithashtu, miqt mund të qeshin edhe nga 1.5 metër largësi. Ndërsa ti që je shpirti i festës, është momenti të argëtohesh në shtëpi. Për ty që je shembull për motrën dhe vëllain e vogël, mësoju atyre të kujdesen për higjienën dhe të lajnë duart shpesh. Le të përqafohemi me zemër, duke qëndruar të sigurt.